shkane se kishe mujt me kontribu për krejt botën, prej shpijës tonde, qitasht, me jo shumën. Tinglan si mundësi e rallë, për në fakt e kemi postur gjithë. Nëse zgjidhë me bëni tosh shpejt, i ndohet të gjitha pajicet elektronike që nuk i përdojnë. E në kuzhinë zinë veç ashtë sa të duhet. Doma nuk e nëzhenë si sa unë. Duke i bërë të veprime nuk e kursen vetëm energji tonde elektrike, por energjin tonë, energjin e krejt botës, për një energji të mirë.